Sipas një investigimi të portalit Kapitali, kompania Apis Construction është një nga rastet më të qarta të përdorimit të strukturave fiktive për të përfituar fonde publike. Kompania u themelua në vitin 2014 me emrin Global Service Consulting nga shtetasi Besnik Binjakaj, por me njëherë pas krijimit kaloi në status pasiv dhe qëndroi e pezulluar për 7 vite. Në vitin 2022 ajo u riaktivizua dhe me njëherë Binjakaj ja dhuroi aksionet një emigranti në Itali, Ervin Tartaraj, i cili shërben vetëm si pronar formal. Pak muaj më pas, administratore u emërua Gloria Tace, e cila u bë aksionere me 50% dhe më vonë i dhuroi aksionet sërish Tartarajt. Asnjë nga këto transaksione nuk u shoqërua me pagesë taksash, duke bërë zinxhirin e pronësisë praktikisht të paverifikueshëm. Hetimi i Kapitali.al identifikon si pronar real të kompanisë si Bjon Çobaj, nipi familjes Sako, një emër i njohur për ndikimin në Bashkitë e Jugut. Bashkëshortja e tij, Gloria Tace, figuron si administratore. Çobaj zotëron disa kompani, ndërtoi edhe Sire Alb, e cila harton projektet e punimeve publike, që më pas fitohen në tender nga Apis Construction dhe kompania tjetër 2T. Në këtë mënyrë, e njëjta strukturë kontrollon si përgatitjen e projekteve, ashtu edhe zbatimin e tyre, një konflikt i pastër interesi që i përjashton konkurrentët real. Të dhënat financiare tregojnë rritje të jashtëzakonshme. Nga 7 milion lek xhiro në vitin 2022, kompania arriti 86 milion lek në vitin 2023. Sipas burimeve, vlera pritet të dyfishohet këtë vit, pasi Apis dhe 2T kanë fituar një seri tenderash në Bashkitë e Jugut, kryesisht për rrugë, ujësjellsa dhe ndërhyrje infrastrukturore. Rasti i Apis Construction shfaq një model tipik të ndërmarrjeve fantazma që ringjallen për të përthithur fonde publike përmes tenderave të kontrolluar. Zinxhiri i dhurimeve pa pagesë dhe përtorimi i prestanomëve tregon për një sistem të mirë organizuar, ku parat publike kalojnë nga një kompani në tjetrën brenda të njëjtit rreth familjare politik. Ky është problemi strukturor i administrimit të fondeve publike në Shqipëri, mungesa e kontrollit të burimeve financiare dhe mos funksionimi i mekanizmave të konfliktit të interesit, ndërsa kompanitë e lidhura me pushtetin fitojnë tender pas tenderi. Konkurenca reale eliminohet dhe tregu deformohet. Nëse SPAK dhe institucionet e auditit financiar nuk ndjekin gjurmët e pronësisë së vërtetë dhe burimin e fondeve të Apisit, ky rast do të mbetet vetëm një shembull tjetër i ndërmarrjeve hijesh që pasurohen në emër të zhvillimit lokal.